lugar. Du mienisa de dushin, ni kietrit, apoyo gonzela, sepse, ubonio koyjat, chotujit bash, nuke mi bledu, nuke mi takuar, sepse que me pasta negoishme, por tu reflectuar tu jit. Na presit, disa de tu rat a tierra, de uniame bindur, cho sop, yemi shum. Më pak se qemi realisht në të vërtet. Unë jam e bindur që pjesa më e madhe e juaj asot janë ata të cilët e kanë ndjerë në çdo moment vështirësinë e atyre momenteve që shumë pak janë nga ajo që ka ndodhur. Megjithatë, koha është ajo që shëron plagët dhe është ilaçi më i mirë. Por nga ana tjetër, ne njohëm dhe njëri tjetrin më shumë. Njohëm njëri tjetrin me pastërtim, njohëm njëri tjetrin me dashurin, njohëm dhe njëri tjetrin me angazhimin që kishim dhe respektin që kishim ne për njëri tjetrin. Të jemi sinqertë, sot këta aktivitet e kanë organizuar një ekip komplet i ri, e ka organizuar Silva, Denisi, i ka dhënë pak ndihmë Endriti dhe Eriona në mënyrë të tillë për t'i orientuar, sepse në SEIA po shkon drejt një sfide të re. Ju e dini shumë mirë që kohë të tjera do të vinë, angazhime të reja duan, por kërkon dhe energji të reja. Dhe duke qenë që të gjithë ne i kemi të nevojshme për të kuptuar atë që çfarë vjen, unë dua t'ju bëj me dije që ne ta kemi këtë aktivitetin ton të përbashkët, ku unë do të flasë si kryetare, sepse gjërat të tjera, angazhimet të reja do t'ju vinë të gjithë ju. Një pjesë e juaja ka gjetur një drejtim tjetër, një pjesë e juaj janë të angazhuar në punë, një pjesë e juaj janë të angazhuar në bizneset tuaja private, një pjesë e juaj janë të përfshirë në korrin e dokumentave për t'u larguar në emigracion. Megjithatë, unë jam e bindur që brënda shumë pak muajshve, a i që kryoj në sëjnë do të kthehet këtu të kju, dhe... Ja me bindur që edhe i me zi pret që të vi, sepse i mungon miqësia juaj, i mungon entuziasmi juaj, i mungon sinceriteti dhe pastërtia juaj, por në gjitha i mungon mundësia për të lëshuar realitetin e ndotur të mocalit politik ku ne kishim bjo. Pra ndaj, le tjetë 2022, viti i lësëris, le tjetë 2022, viti i të rrimve dhe trejave të lësëris, sepse mos harojmë që jo vetëm i njërmejta, por të gjithë ne kemi investuar shumë të trinë dhe treja. Dhe është një sfidë e madhe për ta vazhduar më tutje. Mos harojmë që kemi investuar shumë te gratë dhe vajzat. Dhe është sfidë përsëri për t'i bërë gratë dhe vajzat më të forta se që janë. Prandaj nuk më mbetet gjë tjetër, t'i uroj një vit të mbarë 2022-shin, mbarësi në familje tuaja, mbarësi në jetën tuaj, dhe jam e bindur që një kohë më e mirë, një LSI më e mirë dhe një LSI më e fortë do vi për të gjithë ju edhe për shqiptarët. Zuar edhe një vit të mbarë, ne të festojmë të gjithë së bashku, sepse na presin punë të mëdha, organizime të mëdha, mos harojmë që kemi konventën kombëtare e cila është e papërfunduar, mos harojmë që kemi konventat në porrethe për zgjedhjet e kryetarëve dhe strukturave të partisë. Mos harojmë që janë punë pa fund për të bërë, duke fituar nga Vermoshi deri në Konuspor, siç është shumë e thjeshtë për të bërë atë punë, e cila është një nga punët më të rëndësishme. Frika më e madhe e armiqve tan politik ka qenë 107.000 votat e LSI-s, të cilat janë të barabarta me 1.000.000 vota. Zuar dhe një vit të mbarë dhe shpresoj të takohemi më shumë se çemi. Në përmjet jush dua që të kërkoj falje të gjithë
Jemi me dhe vajzave që janë në gjithë Shqipëri, por këtë me thonë të drejtën ishte një ide